Oh shit. Öte. Alo. Kuşun telefon. Video. Për një me mire ki, që sos kom bo video, ej. Hajtë se po që unë apepoj, hajtë. Hajtë. Do në me bo video një me. Ejo, përshëndetje, këtë e mirë se vini me një video 3. Sët këna me bo, qa këna me bo sët është... Qa ka me bo mërë? Qa ka me bo mërë? Qa me bo mërë? Të di. Po luim PUBG, peqesim një PUBG të fort edhe. Zban. Zban se anë e kok në nub, halo. Zdi me lu. Qa me bo mërë? Mja bo një prank Bobit kër vjen. Sa është ura? Ura është 8, Bobi vjen 8 e gjys. Do me thonë, unë e po bona gati krejt. Okej. Okej, përshëndetje gjithve. Sët e kom një plan ti për të furt. Bobi vjen Nura. Vjen Nura. Sa për veke? Nura... 8 e gjys, po, në 8 e krymë punë, në ora 8 e gjys vjen. Sët nga kina me abo një prank, që ka me konë shumë i furt. Kina me morë qitë... Kina me qitë qyshtu, edhe do me thonë kina me dojtë të dira, aty kur vjenë edhe... Do me thonë, ka me konë tepër, e frekshme... Ka me konë prank, do me thonë që kina me tutë... Bobin... Hasë qimi pas pak. Bobi vjen qitash. Edhe unë e ku me qinë qitë majzë në këry. Edhe a i menën që nuk o kërku shpe. Po në fakt veshën e më shpe. Edhe kina me tu uhut. Edhe 5 minuta kina vakt qitash vjen. Edhe kina me tu dhe më fakt. Okej? Like, subscribe edhe krej dhe më thonë. Opa fa zotin merdi ideja. Hajde. Njerëz, e pot u idh njëri. Hej, u shashtri sa, që kjo kom videoja, like nësë ju ka për që ju dislike nësë ju ka... ...ka për... ...që... Këj e video njëm? A së më ishe ti pan tut, po? Loj ba për video këm bo. Për video këm bo. Judeja. Sa ta k***a. Hajde.
njerëz, përshëndetje. Çi kjo ke videoja? Përshëndetje, çi kjo ke videoja? Ai kuku për mu. Mbop, shamo, prengë, zukti mbroft. Kuku. Kuku, që më ka ojo, zëti ma.